patjetër ka një orë caktuar mjekët e familjes i kanë njoftuar të gjithë pacientët e tyre për fashën orare 9:10, 10:11 e kështu me radhë. Vaksinimi do të vijojë deri në orën 17. E njëjta procedurë është edhe në rrethe. Do të kemi vaksinim të përqendruar në po ka filluar dhe vaksinim në qendrat shëndetësore. Gjithmonë kemi thënë për numrin 0800 40 40, çdo individ që nuk e njeh mjekun e familjes telefonon dhe merr informacion se kush është mjeku i tij familjes. Nga e nesër mja fillon edhe rezervimi me Albania. Ata që nuk e bëjnë dot vaksinën komunikohet me mjekun e familjes për t'i lënë një datë dhe orar tjetër vaksine. Në këtë lloj vaksinimi nuk ka alternime. Nëse në dozën e parë kanë bërë një lloj vaksine dhe doza e dytë do të jetë e njëjtë me atë të parën. AstraZeneca ka një diferencë 2 deri në 3 muaj. Ndryshe nga Sputnik që ka 21 ditë. Paktën ta kenë të qartë arsimtarët apo dhe ata 80 plus që kanë bërë AstraZeneca deri tani, do të presin për ta bërë atë mbas 2 muajsh dhe do të njoftohen sërish nga mjeku familje. Qytetarët do kenë mundësi të zgjedhin vetë cilën vaksinë duan të bëjnë, është kjo mundësi? Normalisht pyetje e bukur dhe kjo, sepse në këtë situatë ne nuk mund të zgjedhim. Në këtë situatë, nëse një mjek familje të njofton për vaksinim, do të bëjmë atë që na ofrohet. Kur vendoset për të shtyr vaksinimi, është në gjykimin e mjekut për të shtyr vaksinimi. Nëse një person thotë nuk do ta bëj, do të thotë refuzon vaksinën. Dhe pastaj për refuzimin do të pritet një kohë tjetër të rikthehen në vaksinim, pasi të jenë mbaruar ato fasha që e pranojnë vaksinimin.